Bashkia e Tiranës ka nisur aktivitetet me rastin e 28 nëntorit me homazhe në varezat e dëshmorëve. Kryetari i bashkisë Lulzim Basha përcolli mesazhin e tij në këtë ditë për kujtimit të themelimit të shtetit shqiptar, duke nënvizuar respektin për mirat dëshmorët e të rënët që u flijuan në shekuj për ditën e madhe të pavarësisë dhe suverenitetin e vendit. Ne festojmë ngritjen e flamurit dhe shpalljen e pavarësisë. Dhe është detyrimi ynë ta nisim këtë ditë duke u përkulur me respektin më të madh dhe mirënjohjen dhe krenarinë e thellë kombëtare që buron nga shpirti çdo shqiptari patriot. Para atyre mira e mira dëshmorëve dhe të rënëve, bijve dhe bijave të Shqipes që u flijuan ndër shekuj për ditën e madhe të pavarësisë, që u flijuan për pavarësinë, suverenitetin, integritetin territorial dhe bashkimin kombëtar. Përkulemi me nderimin më të thellë para kësaj sakrifice. Por kjo është po kështu një ditë për të kujtuar se përgjegjësitë tona nuk kanë mbaruar. Por bazuar mbi këtë gur themeli të vaditur me sakrificën sublime dhe gjakun e mira dëshmorëve, ta çojmë përpara projektin e Shqipërisë dhe shqiptarëve si një faktor i rëndësishëm, paqe, stabiliteti, por edhe si një nga kombet më të vjetra të qytetërimit europian, destinacioni i cilëve është padyshim Europa. Le të jetë ky pra një burim frymëzimi për gjithë shqiptarët, veçanërisht për vendim marsit, që me kurajo dhe përkushtim të marrin vendimet e duhura për t'i shërbyer rreth par kombit, vendit, qytetarëve shqiptar dhe për të lënë me një anë interesat meskine personale dhe për ngritur në piedestal interesat kombëtare. Ndërkohë një urim erdhi edhe nga ish-kryeministri Sali Berisha. Është dita në të cilën çdo shqiptar por ulet me nderimin më të madh para qindra mira vajzave dhe djemve të cilët u flijuan vendosën jetën e tyre në themele të Shqipërisë pavarur, por dhe të lirisë dhe dinjitetit të kombit shqiptar në tërësi. Është dita në të cilën ne nderojmë Ismail Bevlorën, etrit e pavarësisë. Le të shprehim nderimin më të madh gjithashtu për familjet e të rënëve, sakrificën e njerëzve tyre më të dashur. T'i urojmë Shqipërisë statusin e vendit kandidat dhe sukses të mëtejshëm proceset e integrimit. Pas homazheve në varezat e dëshmorëve, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, i shoqëruar edhe nga përfaqësues të ambasadës së Kosovës, kanë kryer homazhe dhe kanë vendosur kurora me lule tek memoriali i komandantit legjendar Adem Jashari.